e kam zgjedhë se jam shumë kundër me performu gjesti në një ndeshje të tillë, se nuk është lojë e Big Brother atë, po është një ndeshje shumë e rëndësishme për krejt neve si shqiptar, me lujt me kundërshtarin tonë në Serbinë, edhe normal që mendoj që do të me kanë histori edhe me kanë një artist me shumë vlera me kënu në atë ndeshje. Po, kemi plot që kemi kanga që shta dhe Ramizi, kemi kanga ti për ma të bukra edhe himne që munen me u përdor në një event të tillë, e jo me kong të gjestit që unë nuk jam kundër gjestit kur gjë, a i mund me kënu në eventet që i mon tjetër kënd, po jo në një event të tillë si loja ka që rëndësishme me shqiptarët. Në anën tjetër e kemi edhe fitoren e cila ka qenë për krahas e gjestit gjatë gjithë performancës së tij në për Big Brother të ndryshëm, se ka aderuar, po themi kështu, nga njëri në tjetrin. Po, e kom këshirë disa, normal i kom këshirë projmat më shumë. është diskutuar kohëve të fundit, domethënë sa i përket këngës Mora Fjalë, pse nuk do të jetë pjesë e ndeshjes Shqipëri-Serbi. Unë do të isha shumë e pajtimit nëse do të ishte pjesë e ndeshjes Shqipëri-Serbi, domethënë nëse do të ishte kënga Mora Fjalë, sepse e dim që është një ndërkëngë domethënë që çon peshë shumë të madhe në stadium. Po ashtu domethënë do ta dredhte, nëse mund të themi, gjithë stadiumin kjo këngë. Po në anën tjetër, pse të mos përformoj një person si Gjesti? Domethënë nuk është një person i zakonshëm. Është një person që është i pëlqyer prej krejt shqiptarisë, është një person që është i pëlqyer prej kosovarëve, prej krejt diasporës. Pse të mos përformoj? Pse të mos i jepet hapësirë edhe një personi siç është Gjesti? Federata e Shqipërisë ka vendosur që Gjesti të përformojë dhe në rregull është. Tek e fundja në kampionatin botëror Era Isrefi ka performu. Po ashtu edhe Noizën e kemi parë domethënë në ndeshje të tilla. Pse të mos jetë edhe Gjesti pjesë e kësaj kur për momentin është më i pëlqyer i gjithë shqiptarisë. Po veç po du me ditë cila këngë e Gjestit në gjallë emocion nëse e kënon në një stadium me... Sidomos në një ndeshje të tillë. Ashtu ka vendosur Federata e Shqipërisë që të jetë pjesë domethënë Gjesti. Po neve nuk po na pëlqen çka ka vendosur Federata. Ata kanë vendosur edhe domethënë në anën tjetër po pëlqejnë këngët e tina prej krejt shqiptarëve dhe pse të mos këndoj edhe në një ndeshje të tillë. A jam shqiptare? Po normal. E pse po flet me shqiptarë kur as nuk më pëlqen as një këngë. Për momentin është më e pëlqyme. Unë po flas për ty. A jam shqiptarën? Po, shqiptari. Shqiptari edhe te, absolutisht. As një këngë, as nuk më pëlqen, as nuk ja di. E pëlqen Gjesti. Fal, unë shqiptar jam, edhe ta dëshmoj që den me dokumentat legjitim. Unë nuk jam kundër. Unë nuk jam kundër që të mos performante shkurte Feza në stadium. Po si jam kundër as që Gjesti të performoj. Po nuk e thash këtë sanën. Unë e thash vetëm një fakt. Unë jam shqiptar dhe mund as nuk e urrej, as nuk më pëlqen as një performancë Gjesti. Fundja, ai është një djalë i ri, i cili ju ka nënshtruar një eksperiment social. Njëra kanë qitë për atë s'ke idenë për të fituar, një tjetër e ka fituar. Ka që këma bëhet eksperimenti më i madh social është Big Brother. Por ndeshjet ku luan reprezentacioni i Republikës së Shqipërisë,